الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبدنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسون فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما يمنع الله تجد مشيش مت مشير وسط فلنرم الله جل جلاله زوت كرؤوسنا بطرة مرسي ذا بكيمة تي شوشن لتداشو نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم dhe me gjithë ata besimtarë dhe ato besimtarë që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Allahu të lutemi që të na adhurojë xhenetin, sa të jemi gjallë lutemi të madhit Zot xhel xhelaluhu që të na mundsoj vepra, fjalë dhe sjellje që për shkak të tyre të fitojmë xhenetin dhe mëshirën e të madhit Zot. Allahu të lutem që të na ruaj prej zjarrit xhenemit, e sa të jemi gjallë i lutem Zotit që të na ruaj nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhehenemit, qoftë kjo prej fjalëve, prej sjelljeve apo prej veprave. Allahu t'i lutem të na forcoj imanin dhe besimin, Allahu t'i lutem të na rregulloj punën e botës tjetër, Allahu t'i lutem të na rregulloj punën e kësaj dhunjaje se ne këtu po jetojmë. Zotit t'i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. Allahu t'i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që na ndërpritën bashkë me të gjunat dhe mëkatet, se ka njerëz që largohen nga kjo botë po vazhdojnë të shkurin gjunahet dhe pse në rrugën nga jeta e kësaj bote. Allahu të lutem që ne sonte, pa përjashtim, të jemi prej aty në njerëzve, për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, se sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpive të Zotit, për të lexuar fjalën e Zotit, pra Kur'anin, ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Zotin e qetësof zemrat dhe shpirtrat, do të rrethohen nga melajket, lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit. E ajo që është më e rëndësishme se të gjitha këto, Zoti këta njerëz do t'i përmend atje ku është ai. Jo vetëm kaq, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë dhe kur këto njerëz çohen nga këto vende dhe tubime, një zë thret nga qielli çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet gjitha të këqijat që i keni pas, ju ka kthyer se vape. Lus Allahun që të jemi ne pa përjashtim për këtyre njerëzve që do të marrin këtë shpërblim tek Zoti i gjithësisë. Ti je musliman, do të thotë se je dhe duhet të jesh njëri i mirë. Dhe njëri i mirë do të thotë ti kesh punë të mirë me Zotin xhel xhelaluhu mbi të gjitha. Pra ta adhurosh, ta njësosh, ti largohesh i dytarisë, ti kesh punë të mirë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, pa të ndjekësh rrugën e tij, sunetin e tij, traditën dhe mësimet dhe porositë dhe këshillat e tij. Ti kesh punë të mirë me veten tënde, që ti do më thonë të bësh një jetë normale, një jetë e cila të garanton qetësinë, lumturinë dhe prehje, duke u përmbajtur porosive dhe këshillave që ka dhënë Zoti ose dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam. Ti jesh i mirë me njerëzit, pra një musliman i mirë që i ka punë të mirë me Zotin, që i ka punë të mirë me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që i ka punë të mirë me veten e tij, duke përmbajt aty në kufijve që Zoti i ka vendosur gjithë secilit prej nesh. Duhet të ketë punë të mirë edhe me njerëzit. Dhe kur themi duhet të ketë punë të mirë me njerëzit, deri në çfarë kufiri, deri në atë kufi që nuk shkel kufit për shkak të njerëzve. Ajo që neve na intereson është se feja dhe besimi ka ardhur për të mësuar njeriu rrugën që e çon tek i madhi Zot dhe ka ardhur për ta rregulluar njeriu dhe për ta bërë atë të mbarë dhe të mirë, për ta vlerësuar, për ta zbardhë shpirtin e tij. Që ti je shpirti i besimtarit, shpirti më i madh që mund të ekzistojë
shpirti më i mirë që mund të ekzistojë, shpirti më i mëshirshëm që mund të ekzistojë, shpirti më i dhimbshur që mund të ekzistojë, pra një shpirt i cili nuk jeton thjesht për veten e tij, por një shpirt që jeton për veten e tij, po jeton edhe për të tjerë. Nëse shpirti i besimtarit ka shijuar në momente të caktuara shumë ose pak mirësitë e lumturimit në këtë fe, ai dëshiron që këto mirësi të këtij lumturimi ti shijojnë, ti prekin edhe njerëzit e tjerë. Faktikisht ky është muslimani i vërtet, ai që mundohet për veten e tij dhe ai që mundohet për të tjerët. Mirë, po ne nuk do të harrojmë thelbin e çështjes. Thelbi i gjithë çështjes është që njeriu të jetë i mirë me Zotin, mirë me Zotin, me fenë e tij dhe të jetë i mirë në natyrën e tij. Për feja e Zotit nuk e ka lënë mbas dore këtë pjesë. Rregullimin e njeriu, përmirësimin e njeriu, zbardhjen e shpirtit të tij, rregullimin e të brendshmes të tij. Për këtë arsye i madh i Zot Xhelel Xhelal më ka treguar në Kur'an se Ibrahimi alayhisalatu sallam ju lut Zotit duke thënë: Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal-hikma innaka antal azizul hakim. O Zoti im, dërgon në mesin e tyre një profet prej tyre që t'ju mësoj atyre librin, fjalën e Zotit. Wa yuzakkihim, dhe që t'i pastroj. Yuzakkihim, t'i pastroj, t'i bëj të mirë. Dhe t'ju mësoj aty në ajetet, fjalët e Zotit, pa argumentet dhe sunetin, traditën, ti o Zoti i gjithpushtetshëm, ti i urtë. Allahu Xhelel Xhelaluhu na ka treguar në Kur'an se kësaj lutje të Ibrahimit alayhi salatu wasalam i është përgjigj pokur. I është përgjigjë mas 2000 sa vitesh. Tha Zotë Gjellë Gjellalu, kema është sel na fikum rasulem minkum, jetë lu alejkum ajatina u ju zekikum, wa ju allimu kum mul kitabe u l'hikme, wa ju allimu kum malem të kunu të alemun. Ne kështu solëm në mesin të uaj, një të dërguar për jush, që t'ju ledzoj juve fjalet e Zotit, dhe t'ju pastroj shpirtat, t'ju pastroj si njërës, t'ju bëjt mbarë, t'ju bëjt mirë, dhe t'ju mësoj juve fjalën e Zotit dhe traditën, pra sunetin. E do t'ju mësoj dhe shumë gjëra që ju edhe nuk i keni ditur fare, pra si që ka ndodhë me rastin e Arabëve, cilët ndoshta dinin disa gjëra nga feja e Ibrahimit, pak dhe shumë gjëra nga feja e Ibrahimit nuk i dinin. Kështu që ne këto mësime, pra mësime të djeles, i kemi nis duke i parë punët në fejë, në këtë këndvështrim, se si ndikojnë normat e islamit, adhurimet, si ndikojnë në përmirësimin e njeriu, si ndikojnë në zbardhimin e shpirtit të tij, që të jetë ai shpirt dhe ai njeri për cilin Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kur flet thotë se është njeriu më i pasur që ka mbi sipërfaqen e tokës. Nuk është ta pasuria, leset il gina, i këthret il ardh, nuk është pasuria që një ju të ketë shumë malë, faktikisht. Po pasuria e vërtet është pasuria e shpirtit. Ne për këtë po flasim. Si ti pasurojmë, si ti regullojmë, si ti pastrojmë, si ti zbardhojmë shpirtra tonë, sepse ne besojmë se feja krahas gjysmës që ka sprovë në vetë vete, ka dhe gjysmën tjetë që është regullimi jetës një ju. Pra feja ka dy pjesë, ajo që ne shohim prej fesë. Ka pjesën e sprovës, dhe më thonë, duhet me ra në ruku, sepse s'ka rrugë tjetër, se kështu bëhet namazi me ruku, duhet me netë në komë, se s'ka rrugë tjetër, duhet me ra në seshde, se s'ka rrugë tjetër, duhet me morë abdes, se s'ka rrugë tjetër, duhet me morë gusën, se s'ka rrugë tjetër, duhet me morë të jemum, në momente dhe në rastet caktuar, se s'ka rrugë tjetër, duhet me bo haxhin, duhet... Gjitha këto konsiderohen si sprovë, se s'ka rrugë tjetër. Zoti, a i cili vendos ligjet dhe gjykon, thot rruga për të kun është duke i bërë këto gjëra 1, 2, 3, 4, 5, 15, duke largu nga 1, 2, 3, 4, 5, 15 dhe në fund. Kjo është pjesa e parë që ne shohim dhe ledzojmë për adhurimin. Mirë, po ka dhe diçka tjetër në çdo adhurim që është pjesa e ndikimit të adhurimit në përmirësimin e njeriu.
mënyra se si ndikon adhurimin e përmirësimin e njeriut. Që të bëhet njeri muzekën, që të bëhet njeri i pastër. E kjo pastërti normalisht do vlezën nuk vjen vetëm se me sukses për të madhit Zot. Pa mirë po, ne çfarë duhet të bëjmë? Ose çfarë obligohemi ne të bëjmë? Ne obligohemi të bëjmë shkaqet se ndoshta Zoti i madhi Allah xhella xhelaluhu, duke parë sinqeritetin ton për të arritë këtë grad, për të arritë këtë mirësi, na jep me mëshirën e Tij dhe me mirësitë e Tij. Normalisht ne jemi ndalur në adhurimet që kanë bënë me shtyllat e Islamit dhe sot do të ndalim një adhurim tjetër dhe do të shohim në të dyja këto vështrimet. Dhe se si të dyja aspektet ose këto vështrimet që ne do të shohim këtë adhurim kanë ndikim të drejtë për drejtë në rregullimin e njerëzit, në mbarsimin e tij, në të bërit të muslimanit, në ta kthej muslimanin musliman të mirë, një musliman të mbarë, një musliman të pastër, një musliman të bardhë në shpirt, një musliman të pasur. Pasuria e gjoksit dhe gjërësia e gjoksit dhe e zemrës së tij përfshin gjithçka. Adhurimi për cilin ne do të flasim sot është adhurimi i haxhit. Dhe kur themi adhurimi i haxhit, çdo musliman dhe muslimane që futet në islam dhe njeh diçka mbi islamin dhe mbi konceptet e islamit, çfarë ndodh me këtë besimtar? Nuk ka ndodhur vëllezër që të ketë në një musliman që ka kuptuar thelbin e fesë islame, mos ta ketë zemrën për në haxh. Ashtu siç trupat e njerëzve në namaz, flas për trupat e besimtarëve të vërtet, kur falen namaz, i drejtohen me fytyrat e tyre dhe me zemrat e tyre qapës madhnushme, faktikisht edhe e brendshme aty në është e lidhur me qabën e madhnushme. Ska musliman që ska dëshirë me shkun qabën, me e pa qabën, me bo haxhin. Jo thjesht me e pa, po qëllimi është të bëj adhurimin e haxhit. Allahu xhelle xhelaluhu u tregon Kur'an se qabën e madhnushme e ka bërë si mesabetën linnas, vend kthimi dhe orientimi për njerëzit. Pra njerëzit kudo që të jenë, qabën e kanë në mendje, qabën e kanë në zemër, haxhin e kanë në mendje, haxhin e kanë në zemër. Pikrisht do të flasim për haxhin, i cili është shtyllë për shtyllave të Islamit dhe normalisht Allahu xhelle xhelaluhu është më i dituri dhe më i urti që e ka zgjedhur këtë adhurim nga të gjitha llojet e adhurimit ose ata adhurimeve, më fal, për të qenë një shtyllë për shtyllave të Islamit. Pasi që dimë gjithë, adhurimi i haxhit është shtyllë për shtyllave të Islamit që obligohet për muslimanin dhe për muslimanën të paktën si minimum një herë në vit. Një herë në jetë, një herë në jetë. Në haxh dhe gjatë adhurimeve të haxhit njeriu përballet me shumë simbole adhurime dhe mrekulli të Zotit xhella xhelaluhu. Normalisht o vëllezër, sado që të mundohet njeriu të flasë mbi realitetin e këtyre gjërave, kjo është pjesë e metafizikës e gajbit, që sado që të mundohet njeriu të shprehë diçka, ai mbetet prapë i varfër dhe i dobët, sepse këto janë mrekulli që njeriu i përjeton kur i sheh, kur kalon, kur lëviz e kështu me radhë. Nësë Allahun dhe në gjithanë që në mundësoj të gjithë dhe haxhin në shtëpin e ti. Normalisht, vetë haxhi është imbushur me atë që Zotë Gjellë Gjellalu në thotë, walillahi, dhalike vë me ju adhim shëa i rëllah, fe inëha min taku el kulumb. E kështu kush i madharon, shenjat, simbolet, adhurimet e Zotit në tokë, ky është argument i devotshmërisë që shihet në zemra. Ç'është haxhi? Haxhi është të kesh për qëllim një vend dhe të shkosh atje për adhurim. Dhe ky vend nuk është si vendet e zakonshme, as si vendet do si do. Ky është një vend për cilin Allahu xhelel xhelaluhu ka zgjedhur disa epitete.
që nuk i gëzon këto epitet as një vend tjetër. Për shembul, quhet Bejtullah, që do të thotë në gjuhën shqipe, shtëpia e Allahu. A ka Zoti shtëpi? Hasha, kur. Çfarë ka për qëllim Zoti, kur thotë për qafën se shtëpia e Zotit? Çdo gjë që i dedikohet Zotit, dhe nuk është prej atributeve të ti, i dedikohet në kuptimin e respektit dhe nderimit. Pra nëse diçka i dedikohet Zotit, po nuk është prej cilësive të ti, prej atributeve të ti, është dedikim respektit dhe nderimit dhe jo dedikim që ka të bëj konkretisht me Zotin Xhelle Xhelalu. Për shembull, është thënë për deven e Salihut alayhi salatu wasalam, se ka quajtur Zotin Kur'an, Naqatullah, deveja e Allahut. A është deveja për cilësive të Zotit dhe atributet e tij? Atëherë pse ka thënë Zoti deveja e Allahut në kuptimin e vlerësimit që i është bërë kësaj kafshe, aq e vlerësuar është tek Zoti sa është quajtur deveja e Allahut. Po pse është kaqë vlerësuar me kjo deveja? Sepse është mrekulli. Populli i Salihut i thon një ditë Salihut, nëse ti je pejgamber dhe profet siç pretendon, atëherë na bën një mrekulli. Ju thot Salihu, sa mrekulli un ju kam sjell për Zotin, mos kërkoni gjëra se unë e di që ju, kështu se keni nis, s'keni sy për të besu. Than ata po bënë këtë mrekullin që do të themi ne kemi për të besu. Ju thot Salihu alayhis salam, a më jepni besën? Edhe diçka tjetër, thotë, nëse ju mohoni, do t'ju vi dënimi i Zotit për 3 ditë. Than absolutisht, po e bën ashtu siç themi ne dhe siç ta kërkojmë ne. Atëherë thotë Salih, çfarë doni ju? Alayhis salam, thon, e shef kët malin, mal, shkëmb. Në të nadali për këti shkëmbit një deve, dhe këtë deveja të këtë qumësht sa për të ushqyër gjithë popullin. E vëdhëm ka që, po kur dali deveja për i malit tjetë në muajnë e lindjes. Cilë është muajnë e lindjes deveve? Cilën muajnë lindin devet? Sa muajnë? Uaj dhe lë isharu, në të tëllet, në muajnë e 10. 10 muajnë e kanë devet. Duam që tjetë në muajnë e lindjes. I lutët Salihu Allahu Xhelle Xhelaluhu, thotë Zotë me epë këtë mrekulli dhe këtë argument, se është si sfid mes meje dhe popullit tim. Dhe masë marën lutët Salihu A.S. qahet mali, ko draguri, që mund të qenë, dhe del deveja në muajnë e 10. Nese, nuk do të vazhdojmë këtu historinë dhe në gjajnë që ka ndodhë. Zotë e quajt i këtë deven, Naqatullah, deveja e Allahut, me kuptimin, pra më veçantë, nuk është se gjitha devet Allahu, se Allahu i ka kriju fund e fundit. Po kjo bëhet fjalë e veçantë. Gjitha xhamit janë shtëpitë e Zotit. Pse është quajtur xhabe shtëpia e Allahut? Sepse është më e veçantë sa shtëpitë e tjera, pa me kuptimin është më e vlerësuar tek Zoti sa asat e tjera. Është quajtur Isa alayhis salam Ruhullah. Kjo është quajtur në literaturën islame Ruhullah. Si për këtë e të shqip, shpirti Allahut, gabim, shpirt prej Allahut, po mirë, gjithë shpirtrat janë prej Allahut, po jo, shpirti i sajtë nuk është si shpirtrat e tjerë, me që kuptimi, pra është me i vlerësuar të këzotit, sësa shpirtrat e tjerë. E kështu më radhë, ndërsa nëse diçka i dedikohet Zotit, dhe është atributit ti, atëherë themi, no comment, s'ka comment, nuk interpretohet, ne mund t'i bëjmë shpjegim thjesht gjuhësor. Mi po e vërteta mbi komentin e saj se si është i takon Allahut Xhelle Xhelalu. Për shembull Zoti na ka lëmuruar Kur'an se shikon. Ne thjesht themi Zoti shikon, po si qysh tek nuk e komentojmë dot. Themi se shikimi i Zotit depërton gjithçka, pra s'komentohet. Por diçka i dedikohet Zotit dhe shpër atributeve të tij, nuk komentohet thjesht vetëm se me një komentim gjuhësor. Nërsa kur diçka i dedikohet Zotit dhe nuk është prej atributeve të ti, atëherë dedikimi në këtë rast është dedikim nderimi, vlerësimi, e kështu me radhë. Qabja e madhnushme është quajtur faltoria e parë e ndërtuar në tokë për njerëzimin. Pra, qysh në kohën e Ademit a.s. Qysh në kohën e Ademit a.s. sepse ne e kemi thënë dhe përsërisim, adhurimet,
shtyllat e fesë dhe shtyllat e besimit tek të gjithë pejgamberët kanë qenë njësoj. Madje dhe shumë detaje të adhurimeve kanë qenë njësoj. Mund të ketë pas ndryshime të vogla, por në përgjithësi adhurimet kanë qenë njësoj. Shtyllat e besimit kanë qenë njësoj. Mund të ketë ndryshuar nga pejgamberi në pejgamber ligjet. Dhe orientimet e përgjithshme normalisht kanë ndryshuar nga pejgamberi në pejgamber, sepse ka qenë qëllimi që të përshtatet shpallja situatës, vendit, rrethanave, kohës, kulturës, traditës etj. Dhe me rastin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam nuk ishte si me pejgamberët paraendës, po erdhi për mbar dhe për gjithë njerëzimin. Atëherë le të themi edhe një herë tek haxhi. Haxhi në koncept në origjinë do thotë të kesh për qëllim diçka. Ndërsa haxhi si adhurim është një adhurim i cili ka në vetvete lodhjen trupore, harxhimin e pasurisë. Ndryshe nga adhurimet e tjera, cilat kanë ose pasurinë ose trupin, lodhjen trupore, adhurimi i haxhit i ka të dyja. Adhurimi i haxhit do të thotë të heqësh dorë nga shumë gjëra për një gjë. Të heqësh dorë nga shumë gjëra për një gjë. Pra njeriu që shkon haxh do të heqë dorë nga familja, do të heqë dorë nga pasuria, nga tregtia, nga puna, do të heqë dorë nga hallet, nga vendi i tij për një kohë caktuar për një qëllim. Kush është qëllimi i tij? Qëllimi i tij është të kënaqë Zotin xhelal xhelalu. Të arrij kënaqësinë e Zotit xhelal xhelalu. Të arrish shpërblimin që Allahu xhelal xhelalu ka përgatitur për njeriu i cili pon haxhin. Atëherë kaq do të flasim ne për haxhin dhe nuk do të ndalim më në detaje se kush e ka obligim, kur është detyrë haxhi, cilat janë shtyllat e haxhit, sepse nuk është tematika e mësimit ton. Pastaj dalim nga tema. Pastaj futemi në mësim fikhu. Atëherë do ta shohim haxhin në dy këndvështrime sot. Inshallah në delkoha, do ta shohim në aparencë të jashtme si adhurim. Si mund të ndikojë veprimet e jashtme të haxhit, ritet e jashtme, pra vështrim nga jashtë, si ndikojnë në përmirësimin e njeriu, dhe pastaj do t'i shohim ritet e haxhit nga brenda se si faktikisht kanë ndërhyrje të drejtë për drejtë në përmirësimin dhe rregullimin e njeriu. Atëherë do ta fillojmë me radhë, inshallah taala, janë tek pjesa e parë janë disa pika dhe tek pjesa e dytë janë disa pika. Tek pjesa e parë fillojmë me shpenzimin e haxhit. Njëri cili ka bëndër me në bëj haxhit, mbi të gjitha duhet shohi shpenzimet e haxhit. Çfarë kam për qëllim me këtë? Shpenzimi i besimtarit në tërësi duhet jetë halal, i pastër. Sidomos kur bëhet fjalë për shpenzimet e haxhit. Pa ti nuk mund të mbledhësh pasuri haram me njetin se të shkojnë haxh. As nuk mund të mbledhësh do si do për të bërë haxhin, absolutisht. Shpenzimi i haxhit duhet të jetë halal. A keni parasysh hadithin, i cili tregon për njeriu i cili nis me bë haxhin dhe thot lebejk Allahumma lebejk. Dhe nëse pasuri nuk e ka halal, çfarë i thuhet? As nuk të përgjigjem, as nuk ke për të lumturuar. E nëse pasurinë ka halal, dhe thot lebejk, Allahumma lebejk, thret dikush dhe thot, edhe unë përgjigjem ty dhe do të të lumturoj. Allahu na bofri këtyn e njerëz. A nuk është ky fakt dhe argumenti mjaftushëm që njeriu të rregulloj të brendshmen e ti, sepse të sigurosh shpenzimet e haxhit nuk është gjë e lehtë, sidomos në këto kohë çuditshme dhe të habitshme. Për shembull, këtë vit ka qenë shumë goxha e rëndë për një besimtar, për një musliman thjesht. Por nuk është e lehtë, më lidhet një shumë me ti. Diun një plak të vjetër që e kisha këtë vit në haxh, ai kishte 5 vjet që më lidhte lek për të ardhur në haxh. Por nuk është gjë e lehtë, për ne nuk është gjë e lehtë. Pa është se ka njerëz që nuk e kanë problem etj. Po flas në përgjithësi nuk është gjë e lehtë. Me për një njëri cili do të ndaj anash një shumë të tjilë, që mund tjetë 2500, mund tjetë më shumë, në vendet tjera, mund tjetë më pak,
Po që faktikisht mund tjetë më rëndë, pavarësisht se është më pak e tjere e tjere. A nuk ndikon kjo në rregullimin e njerëzit? Është një edukim që i bëhet njerëzit që tjetë në botë në halalit, në përgjësi. Se si do të kursesh ti halal në qofë se nuk ke halal dhe nuk merresh me halal dhe nëse marrëdhëniet e tua nuk i ke me halalin. E nëse njeriu ka punë me halalin, merret me halalin dhe është në botë në halalit, normalisht kjo ndikon në rregullimin e të brendshmes të tij. Sepse një trup i cili ushqehet me halal dhe jeton me halal dhe ka ndërtuar jetën e tij mbi bazat halalit, nuk mund të jetë si një trup tjetër i cili është ngritur, është ushqyer, është zhvilluar mbi haramin. Janë dy natyrat ndryshme. Pavarësisht se është janë dy njerëz në aparencë të jashtme njësoj, po faktikisht natyra e këtij të parit është krejt tjetër dhe natyra e këtij të dytit është krejt tjetër. Natyra të parit është botë e ftohtë dhe e qetë dhe natyra e dytit është botë e zjarrt dhe e nxehtë. Sepse e para është halal që ka qetësinë dhe e dyta është haram që ka nxehtësinë, Zoti na ruaj. Një moment tjetër interesant që ka të bëjë me haxhin, që ka të bëjë me këto veprimet e jashtme që nuk kanë bënë direkt me adhurimin, është shpenzimi brenda adhurimit haxhit. Kemi diçka ne që në haxh quhet shpenzimi brenda haxhit. Shpenzimi brenda haxhit është si shpenzimi në xhihad. Për këtë arsye i lejohet të pasurit që një pjesë zekatit ti ta japi për haxh. Dikush nuk ka bërë haxhin, i lejohet të pasurit që ti paguaj atë haxhin. Kështu që shpenzimi gjatë adhurimit të haxhit nuk është si shpenzimet e tjera. Minimalisht fillon raporti 1700 në adhurimin e haxhit nëse ti shpenzon. Raporti është 1700. Ky është minimumi për cilin Zoti ka lajmëruar në Kur'an në surën El-Bekare, ku flet për shpenzimet që bëhen në rrugë të Allahut, e nuk ka dyshim se haxhi është prej rrugës së Allahut, siç e ka deklaruar këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një njeri i cili shkon në haxh për të bërë haxhin dhe mundohet që gjatë haxhit të shpenzojë prapë për hir të Allahut, për kënaqësi të Zotit. Normalisht çfarë treguesi është ky? Është treguesi i mirësisë brendshme. Pa ky njeri i cili jep dhe shpenzon, sepse haxhi nuk është sikur shpenzon në vendin tat, se në vendin tat e ke ke shtëpia, e rregullon, merr borxhet e tjera. Atje ti ke marrë një shumë caktuar dhe ti je brenda shumës së caktuar që ti ke marrë për të kryer haxhin. Shpenzues në të mirë nuk është gjë e lehtë. Gjë që tregon siguri dhe besë në premtimin që Zoti ka dhënë për ata që shpenzojnë në rrugën e Zotit. Se nuk varfrohen, se nuk do të kenë probleme me shpenzimet dhe se Zoti i ka garantuar. Një njeri i cili në haxh, normalisht për shembull në çdo grup haxhish ka pas njerëz me probleme me halle që ju kanë humbur lekët, varfër e kujt dëgjon atë brenda grupit të tij, mos po themi me dal jashtë në komunitete të tjera për shemb, po brenda grupit të tij. Dhe ky njeri që shpenzon për hir të Allahut dhe për kënaqësinë e Zotit, a nuk është ky një argument i mjaftueshëm? Po, inshallah, tani është një argument i mirë dhe i mjaftueshëm që ky njeri është në të mirë dhe brëndësia e tij dhe e brëndshmja e tij është e mirë, sepse siç kemi thënë edhe këmësimi i zekatit dhe i sadakas, nuk mund t'i japi vetëm sa ai që shpreson se do të marrë më shumë se sa ai që ka dhënë. E vetëm një besimtar shpreson se do të marrë më shumë se sa ai që ka dhënë kur jep sadakan, sidomos kur bëhet fjalë në sadakan e haxhit. Normalisht ne nuk themi që të teprohet në këtë çështje, po faktikisht kush shpenzon në rrugën e Zotit nuk ka teprim. Kan thënë shpenzimi duhet të jetë pa shpërdorim, e nëse e jep në rrugën e Allahut s'ka shpërdorim. Ka thënë Abdullah ibn Omer radhiyallahu ta'ala anhu, nëse do me ditë se sa i mirë është një njeri, shif se si sillet në udhtim me njerëzit që ka për rreth. Do me ditë sa i mirë është njeriu në vetvete, shif se si sillet me njerëzit në udhtim.
sa shpenzon, sa i afron, sa ndimon, ky është një argument i mirësisë së robit, dhe ne pikërisht për këtë mirësi, dhe për këtë bardhësi, dhe për këtë dëlirësi, po flasim. Një moment tjetër interesant që ka të bëjë me haxhin, me atë të dukshme në haxhit, është se haxhi ka një kusht interesant. Kushti interesant i haxhit është që njëri i cili ka vendosur për të bërë haxhin, duhet të jetë larg tre gjërave. Siç e thot Zoti, fela rafeth, wala fusuk, wala jidala fil haxh. Duhet të jetë larg tre gjërave. Larg ndalesave, larg gjërave të shëmtuara, të fliqura, dhe larg debateve në haxh. Larg harameve në haxh është e qartë, sepse ti je shkëput nga vendi, nga familja, nga gjithçka, shpenzimi për ta dhuruar, për t'i përkushtuar Zotit, për t'u veçuar me Zotin, siç do të vi pak më vonë inshallah ta. Dhe s'ka kuptim që ti të shkosh atje dhe haromet ti bësh atje. Po edhe në Shqipëri s'ka kuptim me barën. Po, e vërtet është, po të paktën nuk është si atje. Nuk është njësoj ta kundërshtosh mbretin në pallatin e tij, siç e kundërshton kur jeti në një zonë ku dëgjon niks të caktuar. Nuk është njësoj, është dysoj. Për këtë arsye edhe gjërat në ato vende nuk janë shpërblimet apo gjunahet nuk janë si në vendet e tjera. Për shembull namazin, ne dimë shumë mirë se çfarë ndodh me namazin Qabe. Po kështu edhe adhurimet nuk janë si në vendet e tjera. Po kështu edhe gjunahet nuk janë si në vendet e tjera, siç e ka përmendur Ibn Qayyim Zoti e pasmëshiruat edhe neve. 2. Thot duhet i largohet gjërave të fliqura. Kur thuhet të fliqura, çdo gjë që ka të bëjë me femrat, qoftë kjo edhe me bashkëshorten e tij në kohën kur është në ihram. Po mirë, ku qëndron urtësia ose si ndikon kjo tek njeriu? Në rregullimin e njeriu. Përsa i përket bashkëshortes është sprov, ikuaj mohabet. E qartë, ti i qëndron ligjit besnik, ta kompenson Zotit. Po me rastet e tjera, normalisht s'ka kuptim njëri cili është në adhurimin e haxhit, adhurimi i haxhit e kujton njëri me ahiretin, e kujton njëri me takimin me Zotin, e tjera, çfarë ka haxhi bënë, nuk ka kuptim që njëri në këtë gjendje, në robi hrami, ku shpeson të fitoj xhenetin, ku shpeson që t'i falen gjitha gjunahet, të bëj sjellje të tilla. S'ka kuptim. Është në ndërsim i adhurimit. Pastaj një njeri i cili merret me këto gjëra, bën muhabet të tilla, muhabet e grashë, muhabet e femnash, ose ke grat muhabet e burrash, kështu muhabet e këtij gjëra të tjera. Normalisht i largon njeriu shumë prej përqendrimit shpirtëror, që faktikisht është dhe sebepi i këtij udhëtimi i cili ka me vete lodhjen, shpenzimet, harxhimet e tjera gjërat, cilat janë faktikisht e bëjnë këtë adhurim, adhurim shumë të veçantë dhe specifik. Wala jidala fil hajj. Dhe nuk lejohet debati. Kur thuhet debat, çfarë ka për qëllim? Bëhet fjalë për debat i cili i tejkalon tonet e normales dhe kuptohet nga palët se s'ka ndërmend zgjidhjen. Sepse mund të ketë debat, për shembull, çfarë mendon ti se është gjykimi për këtë gjë, mendoj kështu, unë mendoj kështu, debat, derisa dal dilet në një përfundim me mirëkuptim, me buzëqeshje, me mirëkuptim të argumentave të palëve, me arsye tim atëherë kur është për të arsyetuar, dhe ka debat tjetër ku kuptohet prej palëve se s'ka ndërmend të debatojnë për të mirëkuptuar, as ka ndërmend debatojnë për diçka që ka të bëjë me ligjet apo me rregullat, por është thjesht debat si dikush që u zinte për punë biznesi ose dikush tjetër që u zinte për punë partisë etj etj, ndërkohë që njeriu atje duhet të veçohet dhe të përkushtohet dhe shpirti i tij të ketë momente veçimi, komunikimi të, me Zotin Xhelaluhu, siç do të vinë në momentin e Arafatit, siç do të vinë në momentin e Muzdalifes, e kështu me radhë. Për gjërat e interesante që kanë bënë me haxhin janë lëvizjet në haxh. Bile, ose madje, në Shqip,
Madje, në disa libra përmendet se këto lëvizje është mirë të bëhen kom, kur është mundësia, kur dikush i din rrugët e tjera e tjera, dhe kur ka fuqinë e tjera e tjera. Po edhe nëse bëhen me mjete, apo me kafsh, apo s'ka problem, po e rëndësishme, janë disa lëvizje që bëhen adhurimin e haxhit. Do të përmendim, më pas, kur të vim tek adhurimi, ne po shohim thjesht anën e lëvizjeve. Pra ka tavaf, ka saj, ka vajtjen Mina, ka vajtjen Arafat, pastaj në Muzdalifë, pastaj në Mina, gjyti. Ka shumë lëvizje, adhurimi i haxhit ka shumë lëvizje. Faktikisht, lëvizjet dhe lodhjet e haxhit ndikojnë në lodhjen e pjesës së materjes në trupin e njëri. Pa do të thotë lodhesh, këputesh, po faktikisht, që ndodhë me pjesën tjetër për bërset njëriut që shpirti i ti, shpirti shlirohet. Lënda, materja, e ka kap shpirtin dhe e tërheq poshtë. Kjo lodhje dhe këputje që i ndodhë njëriut gjatë adhurimeve të haxhit, çfarë bën materjen? E bën materjen që të shpërbëhet dhe shpirti të marrë liri, dhe shpirti të shlirohet, dhe shpirti të ngjitet lart. Për këtë arsye, njëri i cili është në haxh, gjatë haxhit, ose që vjen mas haxhit, normalisht shpirti i tij, nëse e ka bërë haxhin ashtu siç duhet, është shpirt me tjetër dimensione. Pra ka ndikim direkt, po ka ndikim direkt në përmirësimin e brendshëm të njerëzit, lodhja e tij e jashtme. Ashtu siç ndodhte edhe me adhurimin e agjërimit që folëm për të në mësimin e kaluar. Në moment tjetër interesant që ka të bëjë me haxhin, me pjesën e dukshme të haxhit, pa u fut në adhurim është pjesa e pislikut ose djersitjes ose mos rregullimit të flokëve ose pluhurosjes. Faktikisht janë disa adhurime që do të bëhen tokë, do të shtrihesh barkas, do të flesh në Muzdalifë, ku dëgjon etj etj, do shkosh të bësh kurbanë, therrësh, mund të bësh edhe me gjakë, ku dëgjon etj etj. S'ka vend atje për të shku në banjo për të bërë rregullim flokësh apo nuk janë kushtet, bjerë dera etj etj. Gjitha këto janë pjesë të dukshme të haxhit, që faktikisht e bën njeriu në pjesën e tij të brendshme të kuptoj se faktikisht vlerësimi tek Zoti nuk është për pjesën aparenciale. Dikush mund ta fitojë xhenetin me arna. Dhe dikush mund ta fitojë xhenetin pa kputc fare. Normalisht dikush mund ta fitojë xhenetin me 20 pal kputc kur vdes. Me 17 kostume kur vdes, nuk është problemi aty. Ama nuk është esenciale dhe nuk është qëllim. Pjesa aparenciale e dukshme për të fitu kënaqësinë e Zotit apo për të treguar se ke ndonjë vlerësim tek Zoti. Përkundrazi, një prej qëllimeve më të rëndësishme të haxhit është që njerëzit të vijnë të barabart tek pjesa e botës dhe e të dukshmes në mënyrë që t'u jepet mesazhi se tek Zoti njerëzit vlerësohen në bazë të zemrave dhe asaj që fshehin zemrat. Pra ky është qëllimi kryesor dhe esencial. O njerëz, a e shihni se jeni vesh njësoj, dukeni njësoj, lëvizni njësoj, bëni të njëjtat adhurime, do të thotë se tek Zoti nuk vlerësohet ministri pse është ministër, as mbreti pse është mbret, as biznesmeni pse është biznesmen, as shkencëtari pse është shkencëtar, as zejtari pse është zejtar. Faktikisht nëse ka vlerësim tek Zoti, vlerësimi vjen për shkak të përkushtimit që fshehin zemrat e njerëzve. Aty janë gjithë njësoj. Dhe në një moment, në Arafat, në Muzdalifet, të gurët, në Tawaf, mund t'jenë dy veta në gjithë me njëri tjetërin, njëri është shumë lartë të këzoti gjithësis, e tjetëri mund t'jetë në tokë të këzoti gjithësis. Pse? Sepse Zoti kështu i ka vendosë parametrat e para pëlqimit të kaj. I në e kërë me kumindallahi e të kapëm. Me i mirë në mesin tuaj të këzoti, është aji që është me i përkushtuar ndaj ti. Si ta pejgamberi sasem, inë Allah e la jëndhuru ila suarikum, wala ila ejsamikum,
ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. زوتي ثا نوك شه اپارنسن نيريوت از وشين اتي و زوتي شه زمرات ده پونات اتي. پر نيرزت نوسه بلرسون پر ديشكا بلرسون پر پونات اتيره ده پر زمرات اتيره ده نوك بلرسون پر اتي شه دوكت apo پر اتي شه شيتت نه پاميه ته ياشتمه پاوارسيست اسلامي pavarësisht se Islami nuk është kundër asaj që njeriu të ketë një paraqitje të mirë, nuk është kundër asaj që njeriu të ketë një veshje të mirë, absolutisht. Inna Allahu Ta'ala, Inna Allahu Tabaraka Jamilun yuhibbul jamal. Zoti është i bukur dhe e don të bukurën. Zoti don që kur dikujt i ka thonë mirësi, këto mirësi të shfaqin trupin e tij, në veshin e tij, në familjen e tij. Mirë, po nuk duhet të jetë ky qëllimi. Ky është një mjet, u arrit me hallallik. Elhamdulillah, e shfrytëzoj maksimum, s'ka problem. Amë në qovë se nuk harrijet, arrijet vetëm se me halallik, ose do të arrijet vetëm se duke bërë një haram, atëherë jo, më mirë, me i gjendje më të thjesht dhe normale, e të fitoj gënajsinë të madhit Zot, se sa me mashtrimet kësaj bote, dhe faktikisht kam fituar hidhrimin e të madhit Zot. Pra ky është qëllimi. Se tek Zoti, njerëzit vlerësohen, si mbas zemrave dhe nuk vlerësohen në bazë të asaj që paraqesin. Një moment tjetër interesant që ka të bëjë gjithashtu me adhurimin e haxhit është momenti i kurbanit dhe thërja e kurbanëve. Adhurimi i kurbanit është një adhurim i lashtë. Sakrifica për Zotin është një adhurim që i ka kohët, i ka rënjë qysh në kohën e Ademit alayhisalatu wassalam. E kështu me radhë, po që u konkretizuar në një formë interesante në kohën e Ibrahimit a.s. me rastin e kurbanit për birin e ti, Ismailin a.s. Kurbani për haxhin është moment interesant sepse dita e kurbanit faktikisht është një ditë madhështore ku konsiderohet tek Zoti si dita më veçante të madhit sot. Unë nuk do të ndalem tek kurbani sepse do të vi adhurimi, unë do të ndalim të pjesa e jashtme e kurbanit. Një haxhi i cili blen kurban, mundohet që ta blej kurbanin më të mirë. Pse? Pse kurbanin më të mirë? Sepse ka të bëjë direkt me adhurimin e haxhit, një, që është interesi kryesor i haxhiut, për cilin ka hyrë nga vendi i tij, dhe e dyta, çështja e kurbanit dhe shpenzimi për të, nuk është thjesht një shpenzim për kurbanin, por është një shpenzim që shkon direkt te Zoti i gjithësisë. Jo mishi, as gjaku, as lëkura, po kush? Për kushtimi yt në kurban. Kurbani i haxhit është simbol. Çfarë thoshte ajeti që ne lexuam fillim mësimit? Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kush i madhron, kush i vlerëson, kush i merr seriozisht simbolet e Zotit dhe për simboleve të Zotit në tokë është kurbani i haxhit. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Padyshim se interesimi për vlerësimin e simboleve të Zotit është argument i devotshmërisë që njeriu ka në zemër. Pra shkon zgjedh më të mirën, atë që ky ka mundsinë më të mirë për ta blerë, pra nuk mundot ama hajt më sa çmimi më i ulët. Nuk pyet kush është çmimi më i ulët. Se çmimi më i ulët për shembull këtë vit ishte mund ta bëjësh kurbanin me 50 euro mund ta bësh, me 50 dollar mund ta bësh kurbanin. Po vetë ata që ishin kurbanin thoshin thjesht futet ke kurbani. Thjesht futet ke kurbani. Ka 70, ka 80, ka 100, ka 150. Nëse Zoti ti ka dhënë mundësinë, mundot të zgjedhësh më të mirë. Pse? Sepse ka të bëjë direkt me simbolin. Dhe simboli ka të bëjë direkt me zemrën, siç e ka përmendur Zoti në ajetin që ne e lexuam. Një moment tjetër interesant që ka të bëjë me adhurimet me punët e jashtme të haxhit është të ndjehesh mirë, të ndjehesh mirë gjatë lëvizjeve të haxhit, sidomos kur shpenzon. Sepse shpenzimi ka një sekret brenda. Që shpenzosh duhet të ndjehesh dhe mirë. Pa mos të thosh esmera belaja. Se ka herë të bjerë për shembull të qëllon dikush në dhomë që të vjet turp me hongër, po se ftove. Ky nuk quhet shpenzim i haxhit.
Shpenzimi i haxhit është kur buron për shpirtin dhe me kënaqësi dhe ti ndihesh mirë, ti ndihesh i gëzuar, thua elhamdulillah. Ma ka mundsu Zoti një njeri që mos ndahet gjatë gjithë haxhit, që të marr shpërblim me të pa ndaluar, pa të ndihesh mirë. Dhe e fundit fare që ka të bëjë gjithashtu me haxhin është ndryshimi i njeriu mbas haxhit, ashtu siç ndryshoi gjatë haxhit. Pra faktikisht ne mbas haxhit duhet gjejmë një musliman haxhi ndryshe nga i muslimani jo haxhi. Sepse ky ka qenë, ka përjetu, ka pa, ka ndjerë. Kështu që normalisht, ma dhe disa për disa, shumë për dietarëve të islamit, e konsiderojnë ndryshimin për mirë mbas haxhit si argument se të shpranu haxhi ose jo. Nëse do me ditë, kanë thonë, se të shpranu adhurimi, çdo adhurim, shife vetën të atë mas këti adhurimi. Sepse e mirë tërheq të mirat, ndërsa e keqja tërheq të qiat, nëse adhurimi atë ka qenë diçka i vlerësuar si i mirë tek Zoti, të shoqërohet nga të mirë. Ky ndryshim i njeriu për mirë, normalisht që ka të bëjë me të brendshmen e tij. Sepse ka ndryshuar e brendshmja e tij përderisa po ndryshon ky njeri në të dukshmen e tij dhe në të jashtmen e tij. Atë këto ishin disa momente që ne u ndalëm dhe që kanë bënë me pjesën jo të adhurimit direkt haxhit dhe se si kjo pjesë ndikon në përmirësimin dhe rregullimin, mbarësimin, vlerësimin, zbardhjen e shpirtit besimtarit. Për të ndalur inshallahu taala në disa pika, nuk e disa kohë kemi. Ëh? Alhamdulillah, kemi kohë të mjaftueshme inshallahu taala në adhurimet e haxhit. Dhe se si adhurimet e haxhit japin ndikim të drejtë për drejtë, goditje direkte në të brendshmen dhe në të padukshmen, në rregullimin dhe zbardhimin, dhirësimin e asaj që është e padukshme, që është shpirti i njeriu dhe e brendshmja e tij. Kuptimi i qëllimit të haxhit është pjesa më e rëndësishme e adhurimit të haxhit. Kuptimi i qëllimit. Pse njeriu duhet shkëputet? Pse njeriu duhet lërë? Dhe pse njeriu duhet bëjë gjithë të shpenzim? Ku qëndron sekreti? Dhe ku qëndron gjithë çështja? Robërim për Zotin e gjithësisë. Këtë duhet kuptu. Po nuk u kuptu kjo pjesë, haxhi është haxhi pa shumë i mangët. Robërim, robërim. Robërim. Muslimani nuk robërohet vetëm se për një, ai është Allahu, Zoti. Kështu që gjithë ato veprime që ndodhin, harxhimi, pasurisë, shkëputja nga familja ku dëgjojnë etj etj etj, kanë një qëllim. Qëllimi kush është ti robërohesh Zotit? Dhe ky është qëllimi i gjithë adhurimeve. Dhe ky është qëllimi i gjithë fesë. Dhe ky është qëllimi pse Zoti solli pejgamberët. Dhe ky është qëllimi pse Zoti zbriti librat. Çdo gjë, ora me agjërim, me haxh, me lënje haramesh, me gjithçka ka për qëllim robërim. Pra un jam rob i Zotit. I robërohem Zotit. Ora zbatoj ligjet e tij. Robërim ndaj Zotit. Përgjërim për Zotin dhe pastaj vijnë të tjerat. Të fitojmë kënaqësinë e Zotit, fitojmë xhenetin, fitojmë filan sevap, fitojmë filan sevap etj etj. Po mbi të gjitha është robërim. Adhurimi i cili inspiron tek shpirti robërimin për Zotin. I cili edukon tek njeriu në nështrimin ndaj Zotit, dashurin për Zotit, frikën ndaj Zotit, shpresën të kimadhi Zot. E normalisht të gjitha adhurimet e kanë këtë, mirë pa haxhi e ka shumë të dukshme. Atëherë mos u nisë në haxhi, asë mos bëj haxhi, qose nuk ke kuptuar këtë gjë. Dhe se ti duhet di shumë mirë se
kjo lodhje dhe ky mund dhe kjo pasuri që harxohet faktikisht kthehet tek ti si njëri mbi të gjitha. Dhe se Zotit se shkove ti në haxh apo nuk shkove në haxh, i ngren peshë apo nuk i ngren peshë Zotit? Sikur asnjë mos shkonte në haxh, ka ndonjë problem për Zotin? Sikur gjithë njerëzimit shkonte në haxh, ka ndonjë të mirë për Zotin? Asgjë. Pse? Se s'kanë bëjnë adhurimet, adhurimet nuk kanë bëjnë me të mira që i shkojnë Zotit apo të këqija që i shkojnë Zotit. Nuk ka të mira që i shkojnë Zotit me kuptimin që ti bëjnë atij dobi, dhe nuk ka të këqija që i shkojnë Zotit me kuptimin që e dëmtojnë. Absolutisht. Harroje. Këto janë adhurime që janë sprovë për njeriu dhe që tregojnë robërimin ndaj Zotit, përkushtimin ndaj Zotit, dhe sa askujt tjetër o Zotu nuk mund të nështrohem dhe nuk i robërohem përveç teje. Ky është mësimi më i rëndësishëm. Dhe kjo është gjë e më rëndësishme që duhet të kuptojë muslimani për haxhin. Pastaj të pyesi se çfarë duhet bëj, si duhet bëj, çfarë duhet, çfarë është obligim, çfarë është farz, çfarë është haram, çfarë duhet më larguar të tjera atje. Po mbi të gjitha duhet të kuptojë se adhurimi i haxhit është robërim. Momenti që njeriu i robërohet Zotit, xhella xhelalu. Dhe e ka fituar këtë ndjesi, robërimin ndaj Zotit xhella xhelalu. Do të thotë se nga ky njeriu largon shumë probleme jetësore, siç është mendimasia, smira, zilia, asedi, ku dëgjojnë etj etj. Kështu që ky njeriu automatikisht dhe detyrimisht do të bëhet rob i mirë, nëse kupton sensin. Pa kanë ndikim, kuptimi i drejtë i haxhit ndikon tek, domethënë ndikon direkt tek përmirësimi i njeriu dhe i të brendshme së tij. Është interesant se në një hadith është përmend se sahabët i kërkuan pejgamberit sallallahu alajhi wasallam atë adhurimin, përkushtimin në adhurim ose shkëputjen nga bota për të adhuruar. Nuk dua t'ja përmend emrin siç e kanë të krishterët, sepse është emër që s'ka lidhje faktikisht me atë që ai faktikisht duhet të jetë. Pra shkëputja e njeriu nga kjo botë për të adhuruar. Si më thon dikush që do ti si më thon ti përkushtohet Zotit dhe s'ka punë fare me këtë botë më. Ja kërkuan sahabët pejgamberin, sosen. I thanë o pejgamberi Zotit, pse a ka murgjëria, ka norma murgjërie në Islam? Tha pejgamberi sasem, jo. S'ka murgjëri në Islam. Nuk mund pretendoj njeriu, nuk mund pretendoj njeriu. Nuk mund pretendoj njeriu shkëputje nga jeta normale me kuptimin se po i përkushtohem Zotit. I përkushtohesh Zotit me jetë normale, duke jetu normalisht. Dhe kjo është sfida e fesë dhe besimit. Ti jesh i Zotit, ti jesh i Zotit dhe na adhurojmë Zotit duke jetu normal me sfidat, provat, problemet e tjera etj. Nëse dikush shkëputet nga jeta e kësaj bote se thotë unë dua të përkushtohem Zotit, atëherë kjo duhet parë me rezerva. Ka raste që nuk lejohet, është absolutisht ndaluar, dhe ka raste kur njeriu nuk kalon në ekstrem që lejohet. Pejgamberi sa mësiu përgjigj, jo tha po na e ka zënësuar Zoti me gjë tjetër. Me çfarë? Tha me dy gjëra. Me xhihad. Wa takbirin de kulli saudat. Dhe ngritja e zërit me tekbir në çdo vend të lartë. Dhe disa prej dietarëve disa më të komentojnë kanë thotë ka për qëllim haxhin. Pra thotë na e ka zëvendësuar Zoti me xhihad ose me haxh. Është një lloj shkëputje nga kjo botë për tu përqendruar në kënaqësinë të madhe të Zot xhelalu. Vazhdoj. Ndër adhurimet e haxhit është thënja e haxhiut labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Kën gjuhën fetare e ka emrin si thon telbia. Çdo thot shqip telbia, shqip do thot formula e përgjigjes. Formula e përgjigjes. Për këtë e gjithën të përgjigjem o Zotim, ty të përgjigjem.
përgjigjem. Pra unë pun t'i kam me ty, o Zot. Nëse i përgjigjem dikujt absolutisht pa bërë interpretim dhe komenti e ti, o Zot, vetëm ty të përgjigjem, o Zot. A nuk ka këtu robrim për Zotin? E ky Zot që ti thunë të përgjigjem, përgjigjem, e përsërit disa herë, dhe gjatë haxhit e thu vazhdimisht lebejk, Allahume lebejk, lebejk e lashk, të përgjigjen, të përgjigjen. Ti e ushqen vetën tate me moton se unë o Zot ty të përgjigjem, vetëm ty të përgjigjem. Dhe në momentin që njëriju përbalet me një urdhëres, që vazhdimisht të bo 5 ditë që thotë përgjigjen, përgjigjem, o Zot unë ty të përgjigjem. Dhe si duhet jetë pozicionimi i ti në një urdhërese? Pranim direkt, pse se ka thonë gjithë gjithë saj kohë, përgjigjen, përgjigjen, përgjigjen. Vazhdimisht e ka ushqyer veten e tij se unë jam prej aty në prej grupit që i përgjigjen Allahu xhallahu xelal. Si do të jetë pozicionimi i tij kur përballet me diçka që Zoti e ka ndaluar, të përgjigjet. Se ti përgjigjesh Zotit nuk do të jetë diçka e kufizuar në kohë kur bën haxhin. Ti përgjigjesh Zotit duhet të jesh gjithmonë. Sepse ky Zot që ti përgjigjesh në këtë moment është i njëjti Zot edhe pasi të marrësh haxhin. Kështu që vazhdo të jesh në rrugën të përgjigjen më Zotim, të përgjigjen. Në moment tjetër interesant që ka të bëjmë me haxhin, si adhurim është mali që ka besimtari për haxhin. Nuk ka besimtar, nuk ka musliman. Për atyne që nuk e kanë bo haxhin, që mos të ketë mal për haxhin. Ka i gjë tjetër më interesantë. Nuk ka besimtar që e ka bo haxhin që mos ketë mall për haxhin. Po mirë, dakord, ato që nuk e kanë bo kanë mall, se duan ta bëjnë. Po këto që e kanë bo, është më keq kur e provon. Është më keq kur e provon. Se kur se provon, ti ke dëshirë. Ama kur e provon, kur lehtësohesh, kur lirohesh, normalisht. Inshallah Zoti më mëson prapë. Kam pas këtë vit një plak në haxh, që kështë e bo 4 herë haxh. Si a bonde, gjdo 3 vjetë vite në haxh. Po si, më lidhë dhe lekët e pensionit, i linë të anash, edhe u bojtë e shumë a vite, në 3 vjetë, në 4 vjetë, e kështë manë. Mali, a i me zor heste, ishte dhe i krusur, me zor fliste. Kemi pas në nonë këtë vit 80 vjetë në haxh. A ne nga jugu, nga koni spolja, nga sarandës, nga ishte. Mal. Ata që s'kan qenë, kanë mal. E ata që kanë qenë, kanë mal. Pse? Pse? Ashtë ajo lidhja e mrekullis që ka përmen Zotin Kurane, mrekullushme që Zotin ka përmen me zemrës besimtarve dhe qabës, haxhit, mrekullive të haxhit. Do të shkojnë vend kusht, fjala e Zotit do të shkojnë vend. E ky mall, çfarë i bën njeriu faktikisht? Ky mall e lehtëson njeriu, sepse malli çfarë është po ta përkthesh? Malli është një lloj djegje dhe energjie që harxhohet. Dhe kjo djegje dhe energji që harxhohet e bën njeriu që të pastrohet. Na është si puna e zjarrit. Çfarë bën? I djek gjërat, i tret gjërat. Edhe kjo malë që ka një ju për haxhin, e bën një që pastrohet, e bën një që të edukohet, e bën një që të regulohet. Një moment tjetër interesant që ka të bëj me haxhin, është vendosja. Gjithë kanë malë me bo haxhin. Mirë po ka të tjerë që këtë malë e kufizojnë dhe i thonë stop se e kanë vendosë. Dhe faktikisht ata që e vendosin me bo haxhin kanë një vujtje plus. Kush është vujtja aty në? Se janë matë meragun e bëj, se bëja, a do të kemi jetë deri në atë moment, ha? Deri sa nisen për në haxh. A ndikon këtë njëri ju? Normalisht ndikon. Pse e bën një më të letë, e bën një më të ndjeshëm, e bën një që t'i forcoj lidhet me Zotin. Pse kjo ka halta boj haxhin? O Zot ma mundsoj, inshallah, o Zot i madh, m'jep shnet, a ka po pagesën për shembull? O Zot ma mundsoj që të shkoje ta bëje etj etj. Gjitha këto e lehtësoj njeriu.
japin njëriut forcë, japin njëriut fuqi, japin njëriut dritë, bardhësi për vazhdimësinë e adhurimit haxhit. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Falenderojmë Allahun xhalla xhelalu, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe ato besimtarë që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Një moment tjetër interesant që ka të bëjë me direkt me adhurimin e haxhit është momenti i shkëputjes së njeriu nga krijesat, me kuptimin e shkëputjes së marrëdhënieve që ky njeri mund të ketë probleme me këta krijesa, ose momenti i shkëputjes nga krijesat në adhurimet e haxhit. Që do të thotë, njeri cili do të bëjë haxhin dhe mund të ketë bërë zullum ose padrejtësi, duhet që këto zullume dhe këto padrejtësi të kthehen tek të zotët e tyre përpara se me bëjë haxhin, në mënyrë që besa e tij mos tjetë peng në besët e njerëzve të tjerë. Nëse njëri ju shkon me bëjë haxhin dhe nuk ka kthyer të drejtat tek të zotët e tyre, haxhi i tij ka një peng, dhe ai faktikisht është peng diku. Dikush e ka marrë peng këtë njëri, edhe pse ka shkuar në haxh. Kush është ai që e ka marrë në peng këtë njëri? Janë të drejtat e njerëzve. Atë shkëputur për njerëzve duke i çuar haqet, drejtat e njerëzve në vend. Një. E dyta, shkëputja për njerëzve gjatë adhurimeve të haxhit. Normalisht kjo është në mundësitë atyre që i kanë njohurit, që do të thotë, është mirë që njëri në momentet saktuara të adhurimeve të haxhit të jetë i vetmuar. Sepse shoqërimi ndonjëherë të dëmton. Edhe nëse është një shoqërim i cili nuk ka të bëjë me botën e haramit, nuk është kusht të jetë shoqërimi dëmtues me kuptimin që do të orientoj me bënë të keqë, jo, edhe po që thjesht një shoqërim i cili të man peng për të bërë të mirat, të man peng nga dhikri, të man peng nga leximi i Kuranit, të harxhon kohën në halale, sikur s'ka sens në haxh. Prandaj sa më shumë të kesh mundësi, më mirë, kuptim normalisht, që edhe shoku, miku, i afërmi, ai që të shoqëron të kuptojë dhe ai duhet orientohet për këtë gjë, se më e mira për ne është, me që kemi ardhë këtu, të shkëputemi sa më shumë në adhurim, dhe të përqëndrohemi sa më shumë në adhurim. Një njëri cili gjatë gjithë haxhit e edukon veten me shkëputje nga njerëzit për adhurim, me gjithë ajo është i afërt ose shëqërues, normalisht që kjo të t'japi reflektet e saj tek e brendshmja e njeriu dhe e padukshmja e njeriu, duke e dëlirësuar, duke e zbardhur, duke e përmirësuar. Në moment tjetër interesant që ka të bëjë me adhurimin e haxhit, dhe unë, dhe më thënë, i vej theksin që ka të bëjë me adhurimin e haxhit, është momenti ku Zoti thot në Kur'an, u e të zë u e du. Fjala të zë u e du ka për qëllim furnizohuni. Ta në linë pytja pëse Zoti duhet përmend dhe furnizimin në haxh, ndërko që haxh është adhurim. Pytja e dytë, këta njërës ku po shkojnë? Ku po shkojnë këta njërës? Ku po shkojnë? Miqtë e kujt quhen këta njërës? Miqtë e kujt janë? Mysafirët e kujt? Allah. O mirë këtë Zoti që pas ka mysafir, që këtë vit me ndohet kënë qenë 8 milion mysafirët të Zotit. Zotja nuk ka mundësi t'ju shqejë këta njërës e burë. Ty jabim me hangure, me pijet, ti mori për sipër, halët e këtynë. Pse Zotit du t'ju thotë miqë vetë vetë, mysafirë vetë vetë, ore, mush një trastat. Bërgatituni. Pse du t'ju thotë Zotit miqë vetë vetë këtë fjallë? A nuk do t'ishtë me mirë që këta njërës shkënë ke Zotit në Zotit, ju asiguran punët, tim shtetën Zotit e tjere, tjere.
Le të kthehemi tek fillimi i mësimit, tek pjesa e dytë. Çfarë tham? Shkëputur prej krijesave. Zoti po të thotë, merr ushqim me vete, që mos kesh punë me krijesat. Të kesh punë me mua. Se nëse ti nuk e marr ushqim me vete, do ta kesh mendjen, pa çet më japi filoni, pa më çet më dhuroj ai tjetri. I shkoj dikujt i ulën pranë që më ndaj dhe mu diçka. Pra u lidhe me çfarë? U lidhe me njerëzit. Dhe qëllimi është që të paktën në haxh ti jesh i shkëput nga njerëzit dhe ti jesh me Zotin. E një që është i lidhë vazhdimisht me Zotin, është i mirë apo i keqë pastaj? Shumë i mirë. A i që lidhët me njerëzit, bëhët i keqë, se si japin, japin më të keqen, bëjnë si kurse shofin, që në nëtë kjo të kënjëju, fillot dhe bëhët dhe kjo i keqë pastaj. Apo nuk është kështu? Njerëzit po shkën në qabë për të bo haxhin, si mysafir të kujtë, të Allah. Po mirë Zotin këtë vend ku njerëzit po shkën me bo haxhin, pse Zotin se ka bo me kopshte, me lumejt, pukurt, me rullumejt, miste Zotit. Si i pret një mbret miste vetë, si i pret një president miste vetë, si i pret një minister, si i pret një biznesmen, si i pret të kush që i ka dhënë Zotit të mirë në këtë bo, si i pret miste. Shumë mirë i pret. Dhe pëse Zoti këto miste vetë i pretë kështu mi fjallë shkretirë gjitha nej. Në dzehti i matë dhe këtë i qonë. Se ka dash Zoti, ka dash Zoti, që zemrat e tyne, kër shkënë haqë të lidhen vetëm me qfarë? Me Zotin. Mos ta kënë menjën këllu mejtë, as të klisjenet, as të këbukurit, as të kujvarat, as të këpshtet. Atje shkonë për adhurim, shkonë për Zotin dhe për situ kënajsin e Zotin. Dhe ka thonë, kjo është një prej urtësive që Allahu Xhelalu Xhelaluhu e ka lënë atë vend kështu, si që është që kur njerëzit shkëputen dhe shkojnë atje, shkojnë për të adhuru Zotin. Dhe kjo është një prej sekreteve që Zoti ka kërku prej xhamiave tjenë pas bukurime. Pse? Një ju kur vjen xhami shkon për të falë, për të lutë, nuk shkon se ua sa bukur është atje mrena. Nuk shkon për ua sa bukur, po shkon o sa mirë është atje mrena. Osa mirë ndjesh atje mrena, osa qetë ndjesh atje mrena, sa i mrekullueshëm i atje mrena. Normalisht janë disa pika që duhen plotësuar dhe që kanë bënë direkt me rregullimin e të brendshmes dhe të padukshmes njeriu, po këto pika janë shumë, kështu që inshallah ta la pjesa e parë e mësimit të ardhshëm, pra gjysma e parë e mësimit të ardhshëm ka mundësi të jetë plotësim i këtij mësimi. Lutem Allahun që të na falë dhe të na mëshirojë të gjitha pa përjashtim. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu ju shpërblet me mirë.